Dhe kur një deklaratë e tillë shqetësuese në kufit e alarmantes bëhet vetë publike dhe jo për herë të parë, edhe para disa muajsh nga Altin Dumani. Po, shumë e vërtetë. Si shpjegohet që nuk ka një marrje përgjegjësie apo një deklaratë, nuk e di, nga ana e Ministrisë së Brendshme? Jo, kishte një deklaratë, par dije një që se... Po, do të ka rënë dorë. Kur çështja shtrohet në këtë formë? Po, po jo, po deklarata ishte vetëm deklaratë nuk ishte. Në kuptimin që policia ka marrë këto masa e të tjera të tjera, do të ishte shumë e dobët, ishte jo e denjë dhe mua më vjen keq Bruna dhe për një gjë që aktualisht jam i bindur që aty diçka po ndodh në kupolin e policisë. Pse? Sepse marrim rastin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Një nga drejtuesit e policisë më të aftë, më profesionist dhe më të ndershëm. Por unë nuk e kuptoj që drejtori i policisë, zoti Rumullaku, ta pranoi këtë që zoti Dumani i ka vënë në tavolinë drejtuesve të policisë dhe ati vetë. Unë jam i bindur me atë që e njoh unë, zoti Rumullaku, që ai nuk e pranon në kuptimin që nuk i lejon këta drejtues policie. Atëherë kush i mbron këta drejtues policie aty ku janë në detyrat e tyre të larta? Kush e mbron atë që drejton policinë shkencore? Kush e mbron një drejtues qarku që ka dalë në përgjime? Atëherë këtu hyn rol politika. Po sigurisht që hyn politika, dhe prandaj them që problemi këtu kryesor, por nga ana tjetër unë them që jo vetëm zoti Rumullaku, por edhe të tjerë duhet të kenë kurajë dhe guximin që këta së pari, këta drejtues duhet të nxjerrin nga radhët e policisë. Dhe së dyti, opinionin publik duhet ta qartësojnë më shumë se sa e vendosur është kupola e policisë së shtetit që të luftojë rend dhe të ketë rend brenda rendit, pra të luftojë krimin brenda policisë së shtetit. Do të thonë, ishte një nonsens Bruna që dy drejtues policie ishin larguar, do të thonë nuk i ka kapur, nuk janë kapur nga operacioni. Po si ndodhi kjo? Zgjidhja do ishte kjo landi të largohet kupola drejtuesit më të lartë të policisë së shtetit, apo të gjendet një zgjidhje se si politika të mos i fus duart në policinë e shtetit? Unë jam me këtë të dytën Bruna, sepse fjala vjen drejtuesi aktual, ja e ndrove një drejtues policie. Me, do të thënë, praktikisht ne kemi një drejtor që ka këtë cilësi. Po. Por duhen marrë masa të forta. Në një ditë, dy drejtues policie nuk shkojnë në punë, dhe policia nuk arrin të i arrestoj ata. Do dhe policia nuk arrin të arrestoj njerëzi që i ka të inkriminuar vetë. Që këtu pasaj është thellohet akoma shumë skandali. Mm-hmm. E kam fjallën për rastin e fundit të operacionit të SPAK. Pra ndaj themi që në rrasë të parë, policia duhet jetë më transparente në këtë drejtim dhe opinionin publik duhet të aqarësoj që çfarë ka ndodhur. Si dy drejtues policie nuk shkojnë punë dhe ata tani janë persona në kërkim. Apo në përgjime që ka dalë me shefa komisariatesh që bëjmë këtë lëshim, bëjmë këtë dhe drejtues policie, tha zoti Dumani, që kanë marrë pjesë duke favorizuar organizatë kriminale për të realizuar vrasje. Do të nëta kanë zjerë në prit njerëzit për të vrarë. Kjo është të mërëshme. Kjo është alarmuse, kjo është, e tha vetë, a i përdori vetë fjallën e ulëritse, tha. A i tha fjallën ulëritse. Do të kjo përmendim, pandaj thënë Bruna që kjo është më rëndë se sa një politikan i korruptuar.